Administrata e përgjithshme në komunën e Gjilanit po punon me përkushtim dhe efikasitet të lartë në punë. Kështu tha drejtori i këtij resorti, Bardhyl Syla, ku potencoi se edhe përkundër kërkesave të shumta të qytetarëve për t'u pajisur me dokumentacionet e tyre, shërbimet po kryhen në afate kohore, pa u krijuar tollovi e njerëzve në pritje. Por për t'u ofruar shërbim qytetarëve, Syla tha se vetëm sportelet dhe aplikimet online janë në dispozicion tani për tani, ndërkohë që i kioskët vazhdojnë të jenë jashtë funksionimit. Tri herë kom iniciu procedurën zyren e prokurimit për gjetë një operatori ekonomik për mbajtjen e tyre. Konkursi e tenderimi ka dështu tri herë për shkaqe objektive. Edhe pse i kioskët lehtësojnë dukshëm punën e shërbimeve administrative si tek personeli, ashtu edhe tek qytetarët, akoma organet kompetente nuk kanë ndërmarrë hapin e duhur për t'i rregulluar ato. Drejtori Syla tha se ka përgatitur kërkesën specifike për të katërtën herë, me shpresë se kjo do të merr epilogun e duhur. Në qoftë se nuk merr epilog edhe në të katërtën herë çështja e kioska, atëherë sigurisht bashkë me kryetarin e komunës do të vendosim se çka do të bëhet me çështjen e tyre. Aktualisht, për t'u ofruar shërbim qytetarëve, janë të angazhuar të gjitha sportelet e gjendjes civile, si dhe web faqja e administratës, ku parashtruesit e kërkesave për dokumentacione përkatëse mund të aplikojnë online dhe brenda ditës mund të pajisen me dokumentacione përmes shërbimeve postare.